Se li ka qenë ulli i kishave në, në aspektin kombëtor? Të lutem, ai që vjen të pushton Perandoria Osmane dihet botërisht edhe nuk jam fare dakord me zotrin që erdhi me tufa me lule në Shqipëri dhe i çliroi shqiptarët e i çoi e jo. Feja islame ka qenë në Shqipëri para se të vinte Perandoria Osmane dhe si? Kjo është e pashmangshme. Po, ka qenë. Jo, islami nuk erdhi në Shqipëri vetëm nëpërmjet Perandorisë Otomane. Perandoria Otomane e solli me bollëk. Kush e solli Islamin në Shqipëri? Të lutem. Mund ta mbaroj unë pastaj. Po. Jo, jo, po le të flas unë. Po, lirë të vënë të. Është shumë interesante. Okej, po ta përfundon. Po. Po flas me para disa shekuj. Po vetëm ta përfundon akoma si po. Dhe Perandoria Osmani nuk erdhi në Shqipëri me buqeta me lule për shqiptarët, edhe shqiptarët nuk u gëzuan edhe thanë o sa mirë erdhët ju, na sfirua turra. Jo. 1 2 Islami në Shqipëri, po flasë si shumicë që u këthyë Shqipëria u bë muslimane, erdi në përmjet dhunës, pushkës dhe haracit. E pa kontestushme, nuk mund të thuat sot që Shqiptarët u bën muslimanë se kishin dëshirë. Jo, zotëri. Shqiptarët, shumica e shqiptarëve u bën muslimanë sepse një, nga varfëria. A e dini sa të varfër kanë qenë shqiptarët apo jo? Që tregoni prallë këtë më këtë? Çan, këto janë prallë të shtë. Erdi Osmanët me tufa me lule. Si që erdi Perandoria Bizantine që pushtoi Shqiprin, që ndërtoi kisha, ashtu erdi edhe Perandoria Otomane e pushtoi Shqiprin, i përdhunoi gratë, vajzat, fëmijët, i mori ushtar, i shit, i vrau, i preu, i masakroi. A? Se këta nuk e them unë, këta e thot historia. Këtë e thot historia, nuk e thot atë Nikola, unë nuk jam historian. Po, unë kam ledzu, ajsa kam ledzu. Dhe këto që themi, themi me përgjithësi. Nuk erdi Perandoria Otomane me lule në Shqipëri, erdi me pushk. E para, e dyta, në qoftë se ti do doje të mbaje besimin tënd, qoftë ortodoks, qoftë katolika, qoftë kudi unë, do paguje haraç të sultani. Një, edhe do qoje një djalë ushtarë. Ose do qoj një vajzë që ta kishte sultani atje. Kjo është e vërteta, s'ka të vërtet tjetër. Leje qajnë këto. Rulli kisha për cili ka qajnë rulli? Këto janë sajesa. Rulli kisha ortodokse në rujtën e identitetit kombëtor. Cili ka qenë? Ka qenë të mërësisht i madhë. Pse? Ka qenë të mërësisht i madhë. Ja, kisha më dhe në brashve të Italisë. Që përmënd një emër, një fanoli. Një ndër i linësit më të mëdhe. Nuk vjet për para fanolit s'ka asë njëri. Fanoli është figura ndaç kombëtare, ndaç nacionaliste, ndaç fetare. Më thuaj ti mua një njeri që është edhe politikan, edhe teolog, edhe klerik, edhe poliglot, asnjë s'ke sot. Sot edhe këto, se po dalni shumë doktor, doli ngelën duke dokoru prifteri e hoxhallar, po i bën doktora, profesora, y, gjithë. S'ka ngel një budala, po bën, janë bën gjithë menqëm të shtje. Gzimi, po do për të këndështu. Gzim? Ja, ta mbaroj unë, pas taj këndështu. Pa, okej, hajtë mbaroj, po. Dhe, tjetra, kishat ortodokse, që janë ndërtuar, dhe mua më vjen keq që po e ndajnë, jo Kosovë, jo Shqipëri. Kosova dhe Shqipëria janë një, nuk ka dy. E, s'po e po një. Kosova, fjala Kosovë, në ka ardhë nga Serbi. Kosovë, Kosovo. Kosovo, Serbë, Kosovo. Dardani është fjala që duhet përdoret. Dardani. Kosovo dhe ai flamuri. Tanë kena me thonë Albinit bja edhe që keti, edhe ai flamuri që keti aty për muaj nuk është një flamur për ta përqafu dhe ajtë shumë. Që mos më bëzë janë një kur dhe ti mundë. Ti mbaj, jo, mbaj ti atë. Kjo është flamuri shteti, ta më kur, shakam fajrë. Ko e gjithë shteti ti, më paj zotë? Ko e gjithë shteti? Shteti, më ofendu flamurin e shteti. Shteti është shqiptar, ky është flamuri që ke ti dhe unë, së shtaj që ke atë. Ajo është flamuri shteti tim. Po qa është ajo flamur bardhe blu? Flamuri shqiptar është kuqezi. Jo, flamuri shqiptarëve është kurqezia, ai është flamur. Po më këto na kanë një shtetë na ta shkruajmë. Na ta shkruajmë të rik njëjë ta mëna njëf me flamur kurqezia. Nga e ke, mirë, diskutohet, kjo është nga ana politike, ajo është nga e keqja. Që të dalë në thelb të bisedës, Perandoria Osmane ka ardhur me dhunë. Të lutem, leje politike, nona është leje flamurat. Perandoria
Reduktohu në temën. Perandoria ja të reduktohu mund. Perandoria otomane për mendimin tim, jo për mendimin tim se unë nuk jam historian, po me çka kam dëgjuar Elina Kocaçi në gjithë historianët, ka ardhur në dhunë. A ja hopi fjalën pa gëzimi se po do më të bëret. Po gëzim? Kur i referohem historisë në gjithë të dim, edhe Ridoani Dimir, edhe mysafiri ndëruar nga Shqipëria, po, prifti ndëruar, e dim që historinë shkruan të forti. Absolutisht, për këto pa gjithë në plëtsishtu. Lidhje me këtë një udhëheqës francez, komandant i një orë, Napoleon Bonaparte ka shkruar, ka thënë, historia është një grumbull i gënjeshtrave, të shkruar në një kohë të caktuar, nga një pushtet i caktuar. Dhe me thonë, edhe mysafiri i prifti ndëruar që u referu historisë sa e ka mësuar kështu. Po mirë, ju e kemi mësu kështu, ne kemi mësu kështu. Dhe me thonë, ka shumë për tu studiuar dhe une për hirtë modestisë dhe korekcisë. Nuk ju referova librave të cilat unë apo autorve cilat unë i preferoj. Po ju referova autorve përëndimori. Jo, nuk janë muslimat. Në fojë një pushtus që të vjen me lule të më zotri. A kjo tem tjetër, të përfundoj. Jo, po kjo tem është. Po, se, edhe Bizanti me dhunë erdi, edhe kishat ortodokse, në dhunë një ndërtu. Unë nuk thash, a thash që kanë ardhë me lule këtu? Nuk, unë nuk i përmenda lule. Jo, po e tregove shumë bukur, e tregove sot shumë bukur, i futën, i futën në pushtet, në kryeministra, ta përfundoj, lutem. Edhe ju në Shqipëri, edhe ne në Kosovë, ne jemi një shtet, por na kanë do. Idealja është tjetër, realja është tjetër. Po. Ne e dojmë Shqipërinë një, po në fakt jemi të ndarë. Se s'po thotë që si kena bojë zme të këzim vetë saj punë. Kanë po, kanë shumë faktor që të temë është, Erdvan, mos t'i përzim si më të me dojmë. Se po thotë që nga kallëdhu shumë heroje patriota. Unë talëm të apërfën të këzimi, ne nuk po flasim për idealin, po flasim për realin. Kosova së do shtetë, Shqipëria shtetë. Kemi qenë një, dhar zotit jemi prap një. Por jemi dy, realisht. Aktualisht, realja tjetër. Absolutisht. Edhe jo Shqipëri, edhe ne në Kosovë, e kemi përjetuar periudhën e erët të komunizmit. Bilet e ju ka qenë ma agresiv. Në vitin 67, në Verhoxha, pa qpal, e Shqipërin shtetë pa fej, kështë e ndaluar të gjitha fej. Konkurencë ka qenë e besimeve abrahamike. Komunizmi edhe sot është... Jo, i kështë e luftuar në Komunizmi si doktrinë. Jo, Shqipëria është pas shtetë atezë. Për deri sa në trevat e ishë Jugoslavisë, komunizmi ishte më përfit. Zbatoj metoda më përfide për tu përçafuar nga populli fatkeqësi shqiptar. Shqiptarët me krenari mbureshin me komunizmin e kaluar, me krenari interpretonin teoritë dhe historitë komuniste kundër perandorisë osmane dhe Turqisë. Ne në tekste tona, shkolla tona, kemi mësuar, ashtu si po thuni jo, perandoria osmane na vrau, na preu, na imur djemë dhe vajzat. Kështu kemi mësuar, por sot kur u rritëm, kur u hapë rruga e teknologjisë dhe informacionit, kur dulen pa historian të ndritur dhe të shkolluar, e kuptuam që na kishin mashtruar në periudhën komuniste. Na kishin gënjyer. Do të thonë ne kemi mësuar gënjeshtra. Më fal, po Skënderbeu si doli kështu kot? A komo si vishni diçka ta